Të mërkurë në Shkodrë, në Loro Borisi luhet super sfida Vaznia Laçi, ta kemi që përcakton dhe njërin finalist të Kupës së Shqipërisë. Me gazetarin e Minjor Sportiv Ervin Baku që është në Shkodrë sot dhe na jep këtë intervistë pikërisht për emocionet e kësaj pragneshje. Pikërisht jam në Shkodrë dhe në Shkodrë jam si në shtëpinë time. Emocionet e kësaj ndeshje, unë do të vi ta shikoj ndeshjen në tribunën e shtypit të Loro Boriçit. Kam parë ndeshjen e kampionatit ditën e shtun Laçi Vllaznia dhe me çfarë kam parë nga ajo ndeshje, unë mendoj që Vllaznia do të kalojë në finale. Unë mendoj që finale e Kupës së Shqipërisë do të zhvillohet mes Vllaznisë dhe Teutës. Pa larguar nga çifti Vllaznia Laçi, e mendoni në kohën e rregullt apo mund të ketë edhe shtesë apo edhe pse jo penalti? Unë mendoj që do të jetë brenda 90 minutit, do të zgjidhet gjithçka brenda 90 minutit dhe e shikoj me këtë mendimin tim personal shumë modest, e shikoj Vllaznin finale. Dhe për të shkuar me te, nëse kemi duelin finalistë Teuta Vllaznia, kjo shikon fitues të kupës? Dëgjoj, këtë vit trofet do të ndahen. Unë mendoj që dhe Vllaznia dhe Teuta do të fitojnë një kampionat dhe një kupë. Po se kush do ta fitoj kupën apo kampionatin nuk jam gjendje ta përcaktoj tani, por mendoj që këto janë të dyja skuadrat më të forta të momentit, pra Teuta dhe Vllaznia. Por me që jemi në Shkodër, duhet t'ju them këtë: askush nuk e priste këto Vllazni të shkëlqyer me këtë mentalitet që gjithë këto vite, 7 vjet ishte aty në zonën, të themi thojza, në zonën e turpit, ka ikë nga kjo zonë, ka fitu mentalitetin e Europës, do të shkojë në Europë, kështu që çfarë do që të ndodhë, Vllaznia e ka fituar kampionatin e saj. Por unë po të them kaq që Vllaznia do të dalë me një trofe dhe Teuta do të dalë me një trofe. Do të marrin kampionatin apo kupën, këtë ta presim deri në fund sezonit. Fati i kupës së luhet të mërkurën, por më një herë në fundjavë është kampionati që rikthehet me Vllaznin udhëtuese në Fier. Si e shikoni diferencën e Teuta Vllaznia prej dy pikësh? Dgjoj, do të kompensohet nga Kuqëblut. Do të jetë një rivalitet i fortë, e kupton? Sot për shkak të thuash kush do ta marrë kampionatin këtë stad nuk dihet. Jan 4 skuadra. Prej shumë vitesh, nuk e mbaj mend, sa në fillim të fazës 4 kemi 4 skuadra që janë pretendente për kampion. Unë mendoj që Vllaznia do të bëjë detyrën në Fier, ashtu siç e bëri Teuta javën e kaluar, dhe do të jetë ky rivalitet shumë i bukur deri në fund. Baku, faleminderit për intervistën dhe si gjithmonë mirëpritur dhe simpatik në Shkodër. Gjithmonë kënaqësi në Shkodër, jam si në shtëpinë time sepse këtu e duan sportin. Në gjithë se në gjithë Shqipërinë e dun sportin, por këtu sporti është religion. Faleminderit.